Policët ukrainas kanë torturuar një nga protestuesit të cilët po marrin pjesë në protestat e shumta që kanë pushtuar kryeqytetin e Kievit dhe më gjerë. Siç e shohim edhe në video, protestuesi qëndron totalisht i zhveshur nga rrobat, vetëm me këpucë në mes të dëborës dhe me një temperaturë minus 10 gradë. Pas shpërndarjes së kësaj video, policisë ju desh të kërkonte falje zyrtare për keq trajtimet e bëra ndaj personit që shfaqet në video dhe gjithashtu ka nisur edhe hetimet për këtë ngjarje të shëmtuar. Por përçmimi dhe dhuna e përdorur ndaj këtij personi për tej të ftohtit nuk është një rast i vetëm, por mendohet të ekzistojnë edhe raste të tjera. Personi i torturuar Ihor Lutsenko ka treguar se si është marrë me forcë nga spitali, bashkë me një tjetër manifestues, Yuriy Verbytsky. Dëshmi tregojnë se dy burrat pas torturave janë braktisur në një pyll, por nuk kanë qenë vetëm protestuesit prej këtyre torturave nga ana e policisë, pasi edhe një gazetar ka deklaruar se e kanë detyruar të ulet në gjunjë në dëborë dhe më pas është rrahur.